Dhe për shëndetje njerës, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it. Mirë se vini me një haul për vjesht, ku kom blerë gjithë shka edhe me I thonë të rinë. Prej se kom lindë, diçka u pata aftof prej shoppingit edhe ma shumë nuk isha koha dhe nuk isha vullnet me I thonë të rinë. Dhe që tashë kom bo një shopping ko gjatë ma, nuk është I ma, po e kom bo ma s'ku ma dica kohë. Kështu që t'ju kalzaj krejt për fillimit për këtë vjesht se qka kom blej për veti. Kë është bashkë vetëm për veti, është edhe për Algën. Edhe pak për Albanin. A më mas po këti për Algën. Në vendin e fundit ku jëm kon... Që ki shpirt? Në vendin e fundit ku jëm kon në shopping u kon DM ose në Kosovë është të Rosman. Nuk jenë të njajtë, hëma janë gati produktet Do thuaj se të njajtë Elemisht Ma kanë dhe një si dhërot që kom lindë Ata I opin dhërotet edhe për grotë shtetë dhënë në DM Dhe më thonë që shto Kisja, baby love Kisja te për shumë ju vynë masë Edhe shumë sanë, shumë është kise e mjerë E kam edhe për shtetë dhëni që ma patën dhe një dhërot Në shtatë zani se dhja ja këm kalzua, më beset që në TikTok e këm kalzu Do më thonë nothing special Vetëm pampirë Sa, ata thash Në është I bindë dhe gjelë, ama kërë posh në më në kodër thash Okej, super, oke Një liber ku janë ato pikat apo Nuk e tia zvet për me imlje dhe pikat Ani keni zbrikje, ti për shumë zbrikje dherën dhe të arë Nimi pika janë dhe të arë 5.000 pika janë 50 euro, 100 marka Nështë 50 euro së kërgjoha mo për 100 marka është ti për shumë Do më thonë këtu I kënje pika se me një durja më të mojë cuclet E tash në krej që të sanës që I këmë bli në DM Ma kanë dhonë si një kupon Për me mly papore besoj Ko a fat, aha, këtu ko ka numre Ku me me bëhë terminin Edhe ko a fat, 2 muj kështu që muj me shku kur duket Edhe nuk e di jam vynë, amë besoj që kam jadhon është I nëjshur që se mu nuk kom vynë Jo që nuk isha ly, amë nuk e kam kur fari vend të transition Dhe njëherë për njëherë ju, amë kisha mëjt me logarit Dhe për vitri, jo nuk e bjene, amë s'ka lidi Fillim e është e kom blej këtë label, baleja gjithë mund këto I përdura dhe besoj që I kanë goti krejt lojët vetëm që goti krejt më kanë përfundua dhe për këtë punë edhe mura dhe njëmë. E mura këtë sugar body nga Ziaja, është tipër e mirë, ekstrem e mirë, trupin e len tipër të butë edhe mask sojna, kur t'laj me to nuk kini nevoj me ly trupin në bilione jo. Tani, që ta blej më të rajem? Tani këgjell për fluk Nuk e di Këka orë një farë tripi me I lipi fluk Tani një veja Shampon për fluk Fluk palo Dhe më thonë Kur t'ju vynë dikon si shpete shpete Ose shkone dikon paprit Vetëm si shpete shpete qetë në edhe Te për është I mirë E dini në është në TikTok Ushën për cilë E dini se s'ka lojt Qfarë se këm përdur Edhe as njës nuk ka kërpun përveq që ti në Vetëm nëse zbulën e tjetër të është s'pëti Tani që ta edhe kjo është tipër e mirë për mullosht është balia tipër është tipër Tush për mullo Një shampën për mullo s'pëti ja për ote ka për fokusja ju I dejnë se ka Edhe I ardhira e tipër e mirë ma dhe I kam a dhe a tre a kote pa qilin për fiu ka po nëjse Edhe që ta e bleva algës nuk e di se pse Gjithashtu nuk është I vynë një tre a koteve që I kam halo pa I pa I qelë për nëjse dhe e bliva që të kërim për algën nuk e di jam t'ja përdur bekutan amo të shkajis për koqef kër pja liftyrën tash së përdi kjo është I për ma hull për nështi edhe I pëlqen ma ne e bliva një shark amo se di nuancën sa ku mërë të sak se algën e po të ndura dhe sune murat e stirin me prëvu ndur kështu që përshyni që vetëm komet pa shark për vjesht, se gjithmon une virës asë jim përnë ditë, asë kërkon nga më dyqyshe, kam që asë likurë që vetëm zhjetë likurë, asë këm nëjtë ndili, asë sen, edhe veq e pata brej që duhet me ndru shirkin, e normalisht ashtë masi që ka kalu vera, mu ka këthy në gjyra jem, kështë që e bleva kjo, është tipër I mirë, ekstremi mirë,
është pak, nuk më me thonë shtrejt për deri sa e shoqet disa për juve e përdorin Dior, Chanel, kështu që kjo absolutisht në bosat e nuk, nuk është i shtrejt. Dhe që ta e mura, primer nga L'Oreal, thash hajt thash L'Oreal-i dhe primeri edhe shirkin është i... Nuk është i keq edhe ai nga Aura që e ku marë, a më thash hajt thash veç ta provoj. Një e mura edhe një concealer nga Essence, gjithmonë që ta që si e marë vetëm, që e mura ta është 9.30, Light Honey për shkrun. E që ta për algen që tjetën që e pa ta blinë Kosovë është e mirë, a më shumë për bëhet bërbote edhe për duna me loj gjithë 2-3 ditë. E dirë kur për loj, dirë kur për tjerë, dirë kur për hëkurosi, po jetë pa to tani për bjën cusla gjithë konë, kështu që e bleva edhe një. Në gjyra tjera, e patë në gjyra hirë, jamë nuk do shtë mjamë, që ta kështu që më do këtë e kohë cuslën që si në gjyre. Edhe përfundimisht më thënë ma se e ki kalu së disa pare, më thënë, e ki edhe që ta dhurot, vetëm pak. Kjo është brush 3 në 1, që shtuvët. Nova hajtë ma gandojnë edhe s'ka me përduar heq, a më te për ish e mirë, dhe më thënë, si që, ju, që të po qelke. Kjo për, nuk e di, nështë për sharkë, kjo për punë, për dëne, edhe kjo për vitula tash, nuk e di. Te për më pëlqej që koka praktike edhe që bashkë me një brush në fakt i krynë tri punë. Para me në një pas në arru të qka me blej, e vazhdoj që të hullë kur t'i blej edhe diqka tjetër, ju kalzoj me vonë. Mi sen që këm blej algës, tada, vetëm inshallah i bjen, se ka ka nisu trosh ti për shumë, inshallah i bjen. Tash t'kallojna të tishat. Isja e por, cilin e mura, është Bershka. Vetëm nuk e di që t'fos pëse e këshin që qëto. Me na tup një të përshem. Edhe tri sene në është i këmbli e kretë vishtën, përse ka kallu, do më thonë vera. Tri sene në është i këmbli edhe që to ishtin e vetëm t'ja u kalzoj, edhe besoj që kam edhe foto për tu. E komplejt që të postojnë, e kini po në ashtin TikTok, një Stradivarius. Edhe është i gjotë, është i mirë, është i bukur, materialin e këtë të për fancy. Edhe krejta në regull, krejta është perfekt, dhe më thonë, amo, e kom vrej që për që të postojnë, duhet me post trupin perfekt. Nuk duhet me post për shumë barkë që shumë ka me jetë mu, nuk duhet me post celulit, nuk duhet me kone trosh, nuk duhet me post durët e trosha. Të më thonë duhet me kone bash fit për me vesh që të fustan. Unë një herë e kom vesh, atë një herë për një herë se kam plan bili me vesh. Ose ja jap dikujnë, ose shes nuk e ti se rezirë se gjës nuk e kam unë e trupin për që ta. Vetëm një herë pa ta vesh, hajtë vetëm sa me bo foto, edhe kur pun bo foto fillë e kom vesh jok në like. Mësum këshur një edhe që kom dojtë të ditë për nëjse. Ne e kom blej që Dux, Pinky, tada, nuk e di, nash t'ja ojojo, nash edhe t'u i vish, s'pëdi që kam me thonë, e kështa e bliva vetëm hajtë sënë për shpi, eventualisht me bo nëj video ose diqka. Ne e kom blej edhe që t'fun, M, tada, edhe kisht ti për ekstrem elastin amo, nuk më pëlqej ki që e kishë që to qëmjen, unë që ta ka me pri, ka me kip, edhe besoj që pak ka me shkurtu, besoj. I vetë mi sen kështu që më ka pëlqy pak abime, heqë që që për çka së më gandhim, por heqë, është që kërë, tada, tipër i bukur, tipër nice. Me është të bleva, edhe që të kulit. Në vend që asoj të zezës gjithë mund që pe kam, pse e bliva, sepse mu banisa si përshin një masë krit mobiliria zezë dhe banisa vugële dhe piloj se natë kudo, edhe gjdo herë për më lupët, gjdo herë së më pejxonë. Për që të mund këtë herë këmë mërë në gjyre në pink për më mujtë ma kolloj me gjithë. Tani e këmë din nga në kokëson. A mo qëfar fare kjo me masë si me konë bërë nature të merë, nëjse. I bleva që të pantula
Unë e framirë ka përveti su njëm të gjithë edhe në thonë drejtën si janë të mërë asin portamon. Nuk është e mundshme që une e moj numrin 44 të framirëkave edhe apet së një në rahat në tu edhe që janë që kaq ose nuk kanë ato elastin ose unë ti për shumë jëmë trosh. Qatë pantalona e kumblimi kombinume që tu patika New Balance. New Balance 324, 27, si a di bashkë mirë sakt emrin se qysha kanë, a moja ulloj dikon, nuk kanë kushtu hiq shumë, në është të 200 marka, 100 euro, tipër, të më thonë tipër të lira edhe të mira edhe janë fakt, diçka që ka janë ti me të muajtë krejtë. Në Pull and Bear, që to s'kom blej kur gjogoti për veti. E kom blej që të qënë të dini nuk e dija, dini po e kam një të kuqe dhe e ka njështu më shkatru. Edhe që atë kuqe në mas shumë t'i përdori për cutlat e algës, se aja për edu t'i për e madhe edhe... Thi është shumë e madhe, më konë ma e vogël i kësha më gjithë do ka me veti. Dhe nuk e di, për me shku dikon ma ljarë këti për e mirë, amo vetëm qëtu sa për qëtu në City Center tepër e mollë. Kështu që qëton peshtinje dhe ata busën termos, edhe shishat, edhe tomlin, e algës, kështu që edhe më pëlqen gjyra, edhe më pjesht, ashtu kështu, po më kombinuot me patika. Dhe qëta pa ta bli pak për para, nuk e di, ja disa ditë për para, majtë e thi është dyqysh për ma qënë mallin si festa qoqa i vibe. Musë për mërën mirë si asoj, amo, apet, është diqish në moda që me thonë. Fonit, ty sholaj pëlqenë për nëjse. Ja bleva që që shto që rullë, jo, së është rullë, për si gjemë perë. Një dukë, se në mëra me kërë përqyllët më shku me përnu, tëjpër për oftoft, edhe një që shto, si jumper, tëjpër nice. Shalla e pëlqenjë, edhe shalla e bintë amon, sa tëjpër njëve zvesej. Ma shumë musë më amlinë që qysh dukë në asaj, si në më shkollë, tëjpër është nuk e di. Për e këqy vetën se qysh dukë të duket mirë, unë për shumë se kam qatë nevoj, për shumë se kam qatë apar pa tjetër më dukë ekstrem mirë. Tani, tada, i kom dhe një par kapuqe për shpe, se ato hajem tybe nuk e di se kuj kom lën, absolutisht i din se kam se kuj kom lën. Kështu që qëto tipër nice, 20 euro kanë kushtua dhe janë espirta, nuk e di bashkë mja aljëzova, amo tipër ishin ekstrem, ishin të mira. Tani vjen në ro Zara. Pas në arrua lo do se andë në kjerë. Amo, okej. A, këmë pas bëj vikendin e kalun. Që të fustan, cilin në fillim, është teksa se më duke të kam foto një ulloj. Në fillim, këj ka pas kushtu kërë më ka pëlqyri. Jo, në fakt, në fillim së më ka pëlqyri interesant. U konë edhe teksa së bashkë në gjyra e framerkës. A, është e mëshme, kje për më s'me thirë në herë? Jo, nuk është e mëshme. Gjitha herë kërë bëjmë në video, kje më thirë. Kanë qatë herë kur sa pa dollë verës nëse si janë gabim, ose edhe në prajnë verë nëse si janë gabim se di, edhe u konë gjyra bashk i framirëkës, Texas, edhe u konë 40 euro, hisë më përë kulturë ekstrem, hisë do më thonë. Një ditë kur kesh me motërën e poshë e këshin shu zbritje 20 euro, a me marë, mësë me marë, me marë, mësë me marë, thash, hajtë thash të aprovoj që shumë rrenë, kur shkova tipër më përqeja më të rëstem i pëlqoj, thosh hajtë thosh të amarë, a më besoj që kam e shkurtu se tipër i gjatë për më dokët. Une nuk e dija, jo më zoglua, është ka puna jam. Për i bojnë se anët në ashtë i tipër gjata, së përdi. I mora sot dy majicat, i është anë Zara. Tada, që kja si skims për dokët, a më është tipër material i hollë. Nuk e di sa për shijet. Shkur që material i hollë është. Dhe këta pak mës mja nësë me dit me këshu peglen me hekoros, ja u dik materialin. Qëtë si gjysëm rullë, kësi së pëdi as vetë se shka me thonë. Ti për e mirë. Ta është përshkoj diri të kjerë, me marrë dhe të sanë e rëti. E këtheva pak a mirë, se s'po të akumullë. 4 paketa. Opa. 4 paketa. Aptamil. Nuk e di a i një edhe jo që si tipi, ama unë e kam qef, ku qkoj di shka me bli, kam qef me bli me të mëllëve, tani me pas kërët ratë. Tani në Baby Love, në DM, i kom bli edhe qëtu si
halloma apo me të madhe. Pram kjo është deri në market I bleva pampirs të algës. Sot shkova edhe fillet kom qejt. Sot shkova ndje edhe apet I bleva pampirs. Numër 4, inshallah kjo se trosh pedini. Se seriosisht nuk e di më si çka më bën. 84 copa. Jo, a ke më të? Po, 84 copa. Prej 8 kg deri në 14. Edhe dje gjithashtu ja bleva numër 4, një 30 e kusur copa, edhe full e kam atje. Inshallah nuk e di, I hargjën dhe atëherë, apo pull. Aroma me kalzu që simpatika e kom përësit edhe Albani dhe të më bardhës dhe se I kena veç puma gotit njejta, kështu që thash edhe që të t'i bojnë atë njejta. Qika që ke për I këti hullit, na shihemi shumë shpejt me nëj video tjetër, nëse keni qef diska tjetër me po në YouTube-in tem, lirisht të komentoni. Edhe që ka shpresoj që ka pëlqy edhe shpresoj që ka një pëlqy fotot e reja dhe videot e reja në TikTok It's Ready With Me që ka që bye s'po dan me fol me ju Bye-bye.